Kosova ka marrë vendim që të vendos masa reciprociteti me Republikën e Bosnjë Hercegovinës, përse I përket regjimit të visave. Mediat kosovare raportojnë se qeveria ka marrë vendim për ndryshimin e kushteve të hyrjes së shtetasve të huaj në Republikën e Kosovës. Sipas pikës 6 të këtij vendimi, shtetasit e vendeve që nuk janë të listuar në pikën 1 të këtij vendimi, ose me të cilat nuk ka marrëveshje ndërkombëtare për hyrjen, tranzitin ose qëndrimin në Republikën e Kosovës, mund të hynë, të kalojnë ose të qëndrojnë në këtë territor me kusht që të kenë dokument udhëtimi të vlefshëm dhe vizë kosovare. Ndërmjet shumë shteteve të tjera që duhet të zbatojnë këtë kusht, është edhe Bosnjë Hercegovina. Sipas burimeve të Ministrisë së Jashtme në Kosovë, shtetasit e Bosnjë Hercegovinës, vizat kosovare duhet I marrin në ambasadën e Kosovës në Shqipëri. Ndërsa shtetasit e vendeve që bëjnë pjesë në zonën Schengen, nuk kanë nevojë për t'u pajisur me vizë, por mund të lëvizin lirshëm me pasaporta. Bosnjë Hercegovina është një ndër vendet që ende nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës.